E të ngërë futboll. Se ka pas aty në Mirëmbrëma Klina, të dashur qytetarë, anëtarë e aktivistë të Lëvizjes Vetëvendosje. Sonte jemi bashkë në Klinën e trimërisë, të penës e të pushkës, në Klinën e lirisë, të harmonisë fetare dhe të heronjve që dhanë gjithçka për atdheun. Me ne është Kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti. Albin Kurti! Albin Kurti! Kandidati për kryetar komune, zotri Ramiz Mustafa. Bashkë me ne janë edhe kandidatët për Asamblenë Komunale të Klinës. Të dashur qytetarë, kandidati ynë për kryetar komune, zotri Ramiz Rusta, është një njeri që e njeh Klinën deri në themel. Një njeri që rrugëtimin e tij e ka nisur si profesor, duke edukuar gjenerata të tëra të rinjësh. Ai ka shërbyer si drejtor shkolle, si asamblist komunal, nënkryetar komune, si drejtor i arsimit, drejtor i financave. Me mbi 20 vite përvojë në arsim, administratë e menaxhim, Ramizi ka dëshmuar se din të udhëheqë me përgjegjësi, të planifikojë me vizion dhe të punojë në përgjithësi në punë pranë qytetarëve. Ai është shembulli i njeriut që nuk flet vetëm për zhvillim, por e vë atë në punë me zemër e përkushtim. Gjatë kësaj fushate kemi trokitur në dyert tuaja, kemi dëgjuar shqetësimet dhe shpresat tuaja. Çdo fjalë e juaja na ka dhënë forcë dhe besim se Klina meriton më shumë. E Klinën më ndryshe e më mirë mund ta bëjë veç zotëri Ramiz Rustaj. Premtimi ynë është i qartë dhe i ndershëm. Një komunë që ju shërben qytetarëve, jo interesave të ngushta. Arsim cilësor për fëmijët tanë, shëndetësi që shëron, jo që lodh e zhgënjen. Institucione që punojnë me ndershmëri, përkushtim për çdo banor të Klinës pa dallim. Ne garojmë për të sjellë drejtësi, zhvillim e barazi, sepse besojmë se vetëm me punë të ndershme dhe përkushtim të sinqertë, Klinës mund t'i japim një të ardhme më të mirë. Ju falenderoj nga zemra për besimin dhe mbështetjen që na keni dhënë. Fitorja është e jona, fitorja është e Klinës, bashkë me Ramiz Rustën 105 edhe bashkë për Klinën më të mirë. Ju falenderoj, kam nderin dhe kënaqësinë ta ftoj kryeministrin e Republikës së Kosovës. Të dashur qytetarë të Klinës, motra e vëllezër, zonja e zotëri, të nderuar pjesëmarrës, është kënaqësi që jam sot këtu bashkë me juve në këtë tubim, kur na ndajnë vetëm një javë nga zgjedhjet lokale dhe nga votimi masiv për fitoren madhështore të Lëvizjes Vetëvendosje të numrit 105 dhe të kandidatit tonë për kryetar Ramiz Rustaj. Mirë se ju gjej këtu në Klinën e Lumejve që bashkohen në Drinin e Bardhë, në Klinën e Ujëvarave të Mirushës e të Dresnikut antik, në Klinën e Mujë Krasniqit të historisë e të lavdisë, në Klinën e njerëzve punëtorë e krenarë, në Klinën që meriton ma shumë e shumë ma mirë dhe në Klinën që pas 12 tetorit do ta ketë qeverisjen që i takon dhe e meriton atë të Vetëvendosjes me profesor Ramiz Rustaj. Bashkë me Ramizin e kemi ndalur fabrikën e çimentos së oligarkëve. Bashkë e kemi mbrojtur shëndetin dhe natyrën tonë. Bashkë e kemi bërë Vetëvendosjen fituese në Klinë dhe në gjithë Kosovën. Dhe bashkë është koha që Ramiz Rustajn ta bëjmë kryetar të Klinës që ta kthejmë komunën ka zhvillimi, dinjiteti e progresi. Klina ka potencial të madh për ekonomi, për turizëm, për arsim e për punësim. Qytetarët e Klinës kanë nevojë për punë të qëndrueshme, për biznese të vogla që rriten dhe të shumta familjare, për përkrahje për bujqit që janë shtylla e ekonomisë, kanë nevojë për rrugë të mira, për ujë të pijshëm e për furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike. Nxënësit meritojnë kushte moderne, rinia meriton shpresë për të ardhmen këtu. Qytetarët meritojnë shëndetësi afër dhe me cilësi, dhe këto nuk do të mungojnë me qeverisjen tonë, sepse do të ketë bashkëpunim të ngushtë mes komunës këtu dhe qeverisë në Prishtinë. Mua më nevojitet Mua më nevojitet një qeverisje lokale e një kryetar komune që bashkëpunon, që e kupton rëndësinë e urës së komunikimit dhe të bashkëveprimit midis komunës dhe qeverisë. Jam i bindur. që profesor Ramiz Rustaj është i tillë dhe si një bashkëpunëtor i ardhshëm i imi në funksionin e tij të ardhshëm, kërkesat e juaja bëhen obligime për mua dhe atyre do t'ju filloj që t'ju përgjigjem menjëherë porsa profesor Ramizi ta merr detyrën e re të kryetarit të Komunës Klinës. Sa për krahasim, Komuna e Shtimes i ka rreth 24.000 banorë. Komuna e Klinës i ka mbi 30.000 banorë. Në komunën e Shtimes është kryetar Qemal Aliu. Doktori i Vetëvendosjes Qemal Aliu është kryetar i komunës Shtimes tash e 4 vjet. Ai e ka gjetë veç një çerdhe për fëmijë në Shtime. Sot që po flasim, Shtimja i ka 6 çerdhe për fëmijë, 5 ja ka shtu doktor Qemali për 4 vjet mandat. E Klina është ma e madhe me banorë se Shtimja. Është ma e madhe për 25% me popullsi. Mirëpo, këtu ka qenë një çerdhe para këtij mandati të kryetarit aktual dhe jemi ne ata që e kemi vënë gurthemelin edhe të një çerdhe të re, si Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, dhe kjo çerdhe e re do të përurohet e do të fillojë të funksionojë në vitin 2026. Po kryetari aktual një çerdhe e ka lënë, e ka gjetë një çerdhe pe len. Pra zero çerdhe për 4 vjet. Qemal Aliu në komunë më të vogël se e Klinës, 5 çerdhe për 4 vjet. Kur ka vullnet, kur ka kryetar të mirë, të partisë të hajrit, pa dyshim që punë të bëhen. Andaj premtimet tona nuk janë thjesht vetëm premtime për fushatë. Janë po ashtu zotime që realizohen. E unë do të thosha që realizohen edhe përtej asaj se çfarë themi ne. Një rast konkret. E di që edhe në Klinë ka shumë blegtorë. Para gati 5 viteve, kur kam qenë në fushatë për zgjedhjet parlamentare, blegtorët patën tregu që çmimi i qumështit është 18 cent në vend grumbullim. Edhe shumë të mërzitur, dikush edhe me lot në sy, më thoshin që na e po më dhimbet se e kisha gjujt. Me që nuk kam hesap me e çu në automjet për me dërgu në vend grumbullim ku shitet. 18 cent. Çfarë bëm ne, kur e shkrum programin, thamë do ta rrisim për 50%. Prej 18 cent do ta bëjmë 27 cent. A e dini sa është tash? 54 cent. Është dyfishi i premtimit tonë, trefishi i gjendjes para 5 vjetëve. Prandaj po ju paralajmëroj, kur t'i dëgjoni premtimet konkrete të kryetarit të ardhshëm Ramiz Rustës, ta keni parasysh që ma poshtë nuk bie, a ma lart mund shkojë. Pra, mund të mos dalë ashtu qysh po thot, se do të dalë edhe më mirë se sa. Nuk ka përparim me kryetar të vjetër e që e mbajnë komunën të mbyllur dhe këtë e bëjnë për partitë e tyre që i ka përfshi inati, xhelozia e lakmia. Na duhet një udhëheqje e re në Klinë, një kryetar që punon për qytetarët, jo vetëm për vete e për partinë, një kryetar që di, që guxon, që nuk dorëzohet dhe ky është Ramiz Rustaj. Unë e njoh kryetarin aktual, profesorin doktorin Zenun Elezaj, ai është ma i mirë si profesor sa si kryetar, po pas 12 tetorit duhet t'ia japim shansën një profesori të mirë që të bëhet kryetar shumë i mirë. E ky profesor i mirë që do të jetë kryetar shumë i mirë, ka qenë edhe drejtor shkolle, edhe siç tha edhe bartësja jonë e listës, Teutë Mulaj, e njeh Klinën si shtëpinë e vet prej themelit deri në kulm. Prandaj, atij që s'i mungon njohuria, sepse e ka nga jeta dhe përvoja, dhe atij i cili e ka vullnetin e gatishmërinë e interesin për përparim, duhet t'ia jepni shansën me 12 tetor. E shansa e ka numrin 105, por kjo shansë për të qenë e qëndrueshme, duhet gjithashtu të shoqërohet me votën tuaj për njërin prej kandidatëve të listës sonë për Kuvendin Komunal, që do të krijojnë shumicën solide e cila vizionin me projekte dhe qëndrime të kryetarit të ardhshëm Ramiz Rustaj e shndërron në vendime të komunës së Klinës. Pra votojeni edhe njërin prej këtyre asamblistëve të ardhshëm, nuk e keni kollaj, meqenëse me 9 shkurt, kur kena majtë zgjedhjet parlamentare, keni formësu 10 veta prej 110, që është më kollaj, se sa veç një person të caktuar, secili është ma i mirë se tjetri, gjithë janë shumë të mirë, po duhet përcaktoheni për dikë, kush ja u ka ngrohë zemrën pak ma shumë, ja u ka mbush menën pak ma shumë, që atë rrumbullaksojeni, edhe ja bashkëngjiteni votës për numër 105 për. Qytetarë dashur, Klina është qendër e rëndësishme e Dukagjinit. Këtë javë le të punojmë të gjithë bashkë, secili prej nesh me gjithë forcën tonë që me 12 tetor të festojmë fitoren e madhe. Sepse sa herë që kemi qenë bashkë, kemi fituar dhe bashkë do të fitojmë edhe këtë herë për Klinën, për Dukagjinin, për Kosovën, Vetëvendosje, kryetari Ramiz Rustaj. Faleminderit shumë. E tash e ftoj kryetarin e ardhshëm, profesorin e nderuar Ramiz Rustaj që të më bashkangjitet mua këtu në skenë dhe të mbajë një fjalë para. Ramizi! Kryeministër, mirë se erdhe në Klinën e komandant Mujë Krasniqit, Kryeministër i tashëm dhe i ardhshëm i Republikës Kosovës. Të dashur qytetarë të komunës Klinës, po filloj të përshëndes disa persona këtu që na nderojnë me pjesëmarrjen e tyne. Kryeministër ki të fala prej Axhës Lil, është pak me grip, edhe e ka dërgu bijën e vetë Servete Krasniqin. Kështu si Rexhep, faleminderit shumë. Prem i dëshitor, prem i dëshitor, i dhe më ju tjerët një patoj, bacën Rexhep shumë qore pa përshëndet, bacën Vesel e kem si i ku këtu në Klina, dhe pastaj ju tjerë që që të një rrëtu bashkë, i la Selimin, uroj që Rexha bashkë me shokë tjerë të na bashkangjitet sa më shpejt dhe të jetë mesin tonë. Deputetin e Parlamentit Kosovës, zotin Gani Krasniqi, njëri edhe prind i dëshmorit, dhe asamblistët të nderuar që ne garojmë së bashku me ta, besoj që do ja dalim bashkë dhe do korrim fitore se nuk besoj që Klina do kthehet mbrapa. Një musafir special e kam nga Zvicra këtu, Bekim e përkthen mirë se ka ardhë në Klinë. Të dashur qytetarë, në programin që ne kemi hartuar për 4 vite, këtë program e kam hartuar me ekonomist që edhe kryen mesin tonë, profesorin Hill, e përshëndes, inxhinier të bujqësisë, agronom, jurist, mjek dhe gjithë të tjerët, të cilët më kanë ndihmuar që ne para jush të paraqesim një program me të cilin ne do të qeverisim në 4 vitet e ardhshme. Programi është bukur voluminoz kryeministër, po unë nuk do të ndalna shumë, por do t'i prek në pikat kryesore, aty ku me të vërtet ne duhet punuar. dhe duhet që në të ardhmen të zhvillojmë komunën tonë, komunën e Klinës. Kemi mundësinë të hapim një kapitull të ri për komunën tonë, kapitull zhvillimi të qëndrueshëm, barazia dhe shërbimi efikas ndaj qytetarëve. Programi i ynë nuk është thjesht një listë masash, por vizion i qartë për të ardhmen e Klinës, ku secili qytetar ka mundësi barabartë për të kontribuar dhe për të përfituar nga zhvillimi ekonomik, social dhe kulturor i komunës sonë. Prioriteti ynë është që çdo vajzë e djalë, çdo burrë e grua, pavarësisht nga vendbanimi, gjinia apo gjendja sociale, të ndjejë mbështetjen e institucioneve komunale. Ne besojmë në një administratë të depolitizuar dhe efikase, që i përgjigjet nevojave tuaja dhe ofron shërbime të qasshme, transparente dhe të shpejta. Programi ynë përfshin të gjitha fushat kyçe të jetës së komunitetit, zhvillimin ekonomik për të gjithë, infrastrukturë moderne dhe rrugë të sigurta, arsim cilësor dhe shëndetësi për të gjithë qytetarët, zhvillim të rinisë dhe kulturës, mbrojtjes dhe mjedisit. Ne ju ftojmë që së bashku të bëjmë të mundur këtë vizion, së bashku me vendosmëri dhe angazhim do ndërtojmë një komunë që nuk ndan qytetarët, por i bashkon rreth mundësive dhe zhvillimit ku nuk është vetëm programi i kandidatit, pra nuk është program vetëm i imi, por është program i gjithë qytetarëve të komunës së Klinës. Kemi hartu programin duke filluar nga zhvillimi ekonomik për të gjithë qytetarët, qeveri komunale efikase dhe e përgjegjshme, Qeveri komunale, thash, duke integruar qytetarët, ku administrata do të funksionojë si një institucion i hapur dhe i afërt me qytetarët, duke promovuar pjesëmarrjen qytetare në vendimmarrje dhe duke krijuar besim të qëndrueshëm në institucionet lokale. Do të ketë lehtësim shërbimeve administrative për bizneset, Do modernizojmë dhe digjitalizojmë shërbimet administrative për të eliminuar procedurat birokratike, të cilat deri më tani kanë qenë të panevojshme. Kjo qasje do krijojë një ambient më të favorshëm për zhvillimin e bizneseve, si atyre në pronësi të grave, ashtu dhe të burrave, duke garantuar efikasitet, transparencë dhe kohë më të shpejtë reagimi nga administrata komunale. Investimet strategjike dhe përkrahja për biznesin lokal. Do të kemi parkingje nëntokësore dhe menaxhim i pronave publike. E kemi bo një projekt ku do të ndërtojmë një parking nëntokësor dhe do të ofrohen hapësira publike private për investime. Pronat e rëndësishme që janë aktualisht në menaxhimin e AKP-së, si pjesë ish si pjesa që është te ambulanca atje, e vjetër dhe pronat e parkut të qytetit do të kthehen në pronësi të komunës për menaxhim më efikas dhe fillim dhe për zhvillim strategjik. Do të ketë mbështetje për bizneset e reja. Bizneset të cilat regjistrohen për herë të parë do përfitojnë lirime nga disa taksa komunale gjatë vitit të parë të aktivitetit të tyre, duke krijuar kushte për zhvillim dhe konsolidim të biznesit lokal. Kemi parapa që do të bëjmë themelimin edhe një ndërmarrje ku do të kuzhinë qendrore, që siguron ushqimet për shkollat dhe çerdhet, si dhe ofron shërbime për palët e treta, përfshirë qytetarët, zyrtarët publikë dhe kompanitë private duke krijuar mundësi për eficiencë dhe transparencë në furnizim. Këtu kemi parapa që në të ardhmen të ketë disa pilot projekte për disa shkolla ku mësimi do të mbahet tërëditor, por ne nuk mund të mbajmë nëse nuk kemi edhe një kuzhinë funksionale që do t'i furnizojë me ushqim. Mbështetje për sportin dhe aktivitetin kulturor. Edhe për sportistët kemi paraparë që të ofrojmë kushte më të mira duke inkurajuar pjesëmarrjen e qytetarëve në aktivitete fizike dhe zhvillimin e talentëve lokalë. Buxhetimi me pjesëmarrje qytetare. Një program buxhetor me pjesëmarrjen e gjithë atyre ku secila lagje do vendosin se çfarë i duhet nga infrastruktura për çdo vit buxhetor pas një procesi konsultimi dhe takim me komunitetin. Do të thonë, çka do që ne do marrim, ne zakonisht do të bisedojmë së pari me qytetarin dhe do të fillojmë biznesin atë punë. Zgjerimi i rrjetit nëntokësor, do të kryhet instalimi i rrjetit nëntokësor në lagjet Arbëria dhe Dukagjini dhe në pjesë të tjera të qytetit, ku është e nevojshme për të përmirësuar infrastruktura dhe siguria e energjisë dhe telekomunikacionit. Për mos me ju marrë shumë kohë, kemi edhe programin për turizmin potencial, për zhvillimin ekonomik. Kemi mendu të formojmë një fond për pritjen e mërgatës, dihet fare mirë që mërgata është ndër burimet kryesore të financimit të qytetarëve të Republikës sonë, do të ketë aktivitete me dhe vizita në komunë duke përfshirë program kulturor, turistik dhe investime në infrastrukturë pritëse. Kjo iniciativë do forcojë lidhjet me diasporën dhe do të kontribuojë në zhvillimin ekonomik dhe social të komunitetit. Gjithashtu në kulturë kemi parapa që në mandatin tonë katërvjeçar e dim fare mirë që këtu jemi në shtëpinë e kulturës, por të dalësh në anën tjetër të kësaj shtëpie të kulturës të gjasëson në objekt banimi dhe biznesi, por ne në mandatin katërvjeçar do të ndërtojmë një shtëpi moderne të kulturës me të gjitha kapacitetet që ka. Ndërtimi i Muzeut të Kujtesës. Muzeu i Kujtesës do jetë një institucion i rëndësishëm për ruajtjen e historisë dhe identitetin tonë kolektiv. Do të shërbejë jo vetëm si hapësirë muzeale, por edhe si qendër reflektimi për brezat e rinj, duke lidhur kujtesën historike me edukimin qytetar. Vajzat dhe djemtë do të jenë potenciali dhe energjia e së ardhshme. Edhe këtu kemi paraparë ndërtimin e qendrës inovative për të rininë, mbështetje për nismat rinore dhe sipërmarrjen, promovimin e kulturës së sportit, artit dhe aktivizimin qytetar. Përfshirja e të rinjve në vendimmarrje, programet e shkëmbimeve dhe partneriteteve ndërkombëtare. Gjithashtu sportin kemi paraparë të mbështesim financiarisht duke e rinovuar edhe stadiumin e 8 maj qershorit me infrastrukturë përcjellëse dhe renovimi disa fushave sportive, siç kemi paraparë së pari në katër Fshatrat kryesore dhe më të mëdha të komunës tonë, si është Sferka, Ujmiri, Zllakuqani dhe Grabanica, dhe masandej në të gjitha shkollat fillore do të ketë fushë sportive me bari artificiale. Arsimi publik me cilësi, kryeministri e tha fare mirë që kryetari aktual e ka gjetë një çerdhe dhe prapë po shkon me një çerdhe, ne kemi paraparë që në mandatin tonë së pari të ndërtohen katër çerdhe. Do të përmirësojmë infrastrukturën shkollore, do të renovohen klasat, sallat e edukatës fizike dhe laboratorët shkencorë në gjitha shkollat, duke krijuar një mjedis modern dhe të sigurt për nxënësit dhe mësimdhënësit. Bursat për nxënësit dhe familjet në nevojë do të jenë prioritet yni, gjithashtu të gjitha familjet e dëshmorëve, familjet e invalidëve të luftës dhe familjet e veteranëve do të kenë përparësi edhe në punësim, edhe në projektet për nxitjen e tyre për t'u shkolluar. Transporti i nxënësve kemi paraparë që nga fshatrat e largëta të komunës tonë të ketë transport falas apo i subvencionuar për nxënësit për të siguruar akses të barabartë në arsim. Digjitalizimi i shkollave është projekt dhe prioritet i yni. Mbështetja e mësimdhënësve gjithashtu do të ketë Trajnime të ndryshme mësimdhënësit të cilët tregojnë aftësi në edukim do të shpërblehen. Do të ketë një arsim publik me cilësi më të lartë se deri më tani. Gjithashtu edhe shëndetësinë e kemi një projekt të cilin bashkë me doktor e kemi hartu për të mirën të gjithë qytetarëve tonë, si bujqësia, si përforcim. lokal, edhe ky do të jetë prioritet i yni. Kem parapa që të bëjmë subvencionimin e bujqve për litër qumështi 0.05 cent. Edhe një projekt që na u ka kujtuar, sepse pjesa e Grevnikut me një pjesë atje dhe Vodisalci, një kulturë bujqësore ku do ta subvencionojmë me 10 cent për kilogram të lakrës. Infrastrukturë publike dhe mjedis ku hapësira të sigurta dhe funksionale, ku do të ketë ndriçim publik në qytet dhe fshatra, ku pushteti aktual e ka bo një anashkalim dhe nuk i ka përfshirë të gjitha fshatrat, te ne nuk do të ketë ndarje, por do të përfshihen të gjitha, si Gjugjeviku i Madh, Dobërdoli, Ceroviku, Dushi, disa lagje të Sferkës, lagja Meka në Bokshiq, Resnik, lagja Nuhani, Gojan me Kërshej e Vogël, Radullac, Pataqan e tjerë. Gjithashtu, një rëndësi të veçantë i kemi kushtuar edhe urbanizmit, ku ndërtimi i ujërave të zeza, prapë se prapë edhe këtu kemi pasur anashkalim të disa fshatrave ku nuk janë përfshi si Gjugjeviku i Madh, Dushi, Pogroqa, Jashanica, Resniku, Illovci, Dobërdoli, Siçevo, Imiri, Zabergja, Ceroviku dhe Krusheva e Vogël, ku do të ketë përmirësim të të impianteve të zeza dhe do të ketë prapë disa do të bëjmë mbylljen e deponive ilegale dhe kontrollin ndotjes së mjedisit. Do të bëjmë zgjerimin e rrugëve hyrëse në qytet, Promovimi i transportit alternativ do të jetë prioritet në në qeverisjen tonë. Menaxhimi i do të jetë një menaxhim transparent i pronave dhe do të jetë qasje transparente dhe e drejtë. Çdo vendim lidhur me pronën komunale do bëhet në mënyrë të hapur dhe transparente, duke garantuar qasje të barabartë për qytetarët dhe respektimin e ligjit. Kryeministër, Bashkë me ju do ja dalim. Qytetarët e Klinës besoj që nuk do kthehen prapa. Nuk do votojnë qeverisjen e kaluar se janë ngopur për 25 vite. Unë ju bëj apel që në mënyrë të organizuar me 12 tetor të dalim së bashku të votojmë numrin 105, t'i votoni kandidatët T'i votoni kandidatët për asamble komunale. Qytetarët e Klinës janë ndër qytetarët që din me votu, Din kon me votu, nuk duhet bërë presion dhe shantazhu, besoj që me 12 tetor së bashku ne do vazhdojmë rrugën e fitores bashkë me kryeministrin e nderuar zotin Albin Kurti. Faleminderit. Duke i kërkuar falje që e zgjata pak, por kjo është një program 4 vjeçar, Besoj që do shifemi prapë javën që kemi edhe një javë fushatë dhe bashkarisht do dalim faqebardhë. Faleminderit edhe shëndet për të gjithë. Me shushjeti, me shnet mirë, nesti, a. Si e sonte atje? Si atje? Ka të.